Adaos! Не отступай! И Адаос! Эспаньола! Partia në pushtet në Mosk, Rusia e Bashkuar, po ndërton një ushtri private. Si pas shërbimit të inteligjensës ushtarake të Ukrainës, HUR, partia e presidentit Rus Vladimir Putin, po i bashkohet radhve të grupit mercenar Espanyola, i cili u formua fillimisht nga ultrasit neonazist të futbolit. Espanyola një njësi vullnetare e neonazistëve rusë dhe huliganëve të futbolit. Nuk është aq popullore mes rusëve se sa Wagneri. Por ajo që nuk është mund të jetë, shkruan The Kyiv Independent. Espanyola tërheqë rekrutët e rinj nga rajonet më të varfra të Rusisë, por edhe nga zonat e pushtuara të Ukrainës, në rajonet e Luhanskut dhe Donetskut. Në qendrat e rekrutimit të ushtrive private, ata ofrojnë 220.000 rubla në muaj për pjesëmarrje të drejtë për drejtë në aksionet në territorin e armikut për të paktën gjysmën e vitit. Rekrutve ju premtohet gjithashtu sigurim prej 1 deri në 3 milion rubla në rast lëndimi dhe 5 milion rubla në rast vdekjeje. Njoftoi shërbimi inteligjencës ushtarake ukrainase HUR. Megjithatë, askush nuk u thot rekrutve entuziast se kompensimet të tilla rrallë paguhen në praktik, sepse të vdekurit dhe të plagosurit rënd mbeten në front dhe udhëheqja e grupit i raporton ata si të zhdukur, kështu që ata nuk duhet të paguajnë asgjë. Ata po i përdorin vetëm si mish për top, shkruan gazeta. Themelet e Espanyolës u hodhën nga jashtu quajturi batalioni Vostok nga Oleksandr Khodakovski, i shkreu i forcave speciale Alfa të shërbimit të sigurisë së Ukrainës, SBU, në rajonin e Donetskut. Ai dezertoi dhe ju bashkua separatistëve pro-rus. Dhe Stanislav Orlov, i njohur si Spanjolli, një tifoz i flakt i klubit të futbollit të Moskës CSKA, ishte ai që mori drejtimin. Antarët e grupit morën pjesë në rrethimin e fabrikës Azovstal në Mariupol. Orlov kishte shërbyer më parë në forcat ajrore ruse. Kishte marrë pjesë në luftën e vitit 1999 në Çeçeni dhe po kështu kishte qenë i përfshirë në aneksimin e Krimes. Emri i tij u shfaq edhe në Malin e Zi, ku dyshohet se në vitin 2016, rusët u përpoqën të organizonin një grup shteti dhe të vrisnin kryeministrin e asaj kohe, Milo Djukanovic. Po kush është Stanislav Orlov? Ai drejtoi kompaninë e zbulimit Skull and Bones pas përfundimit të fazës së nxehtë të luftimeve në fund të vitit 2015. Ai u largua nga Donbasi. Më pas ju bashkua Unioni të Vullnetarëve të Donbasit. Kjo organizatë u krijua nga ndihmësi i atëhershëm i presidentit të Federatës Ruse, Vladislav Surkov. Ai përfshinte veteranët e luftës ruse kundër Ukrainës
në nuthëqen e Aleksandr Kodakovski, komandantit të formacionit Vostok. Ky formacion u konsiderua si një alternativ ndaj gardës kombëtare dhe supozohej të bëhej një ushtri personale e Surkovit. Në fund të shtatorit të 2016-ës, Orlov u pa në mal të zi me mercenar të tjerë. Besohet se ai shkoi në një të ashtu quajtur udhtim pune në udhëzimet e Kodakovskit. Disa ditë më vonë një atentat ndaj kryeministrit atij vendi Milo Djukanovic dhe një përpjekje për grua shteti u penguan. I ashtu quajtur spanjolli, që në rinin e tij ishte fanatik i futbollit dhe që nga viti 1995 ishte antari i Red Blue Warriors, një nga grupet më të vjetra dhe më të famshme të tifozve të CSKA-s, e përdori këtë për të rekrutuar militantë për aktivitetet në Donbas dhe në pranverën e 2022-shit, me njëherë, pas fillimit të pushtimit të Ukrainës nga Rusia, krijoi një formacion ilegal të armatosur të quajtur Espanyola, me tifoz rus të futbollit. Aktualisht në këtë detashment ka tifoz të CSKA-s, Spartakut, Lokomotivës, Torpedos, Shën Petersburg Zenitit, Jekaterinburg Uralit, Jaroslav Shinik, Orel, Rostov, Nishni Novgorod, Krasnodar Kuban, Ramenski Saturn, si edhe të klubeve nga territoret e pushtuara të Ukrainës, Donjec Shakhtar, Tavria, Mariupol, Ilishevec dhe të tjera. Përveç kësaj, grupi përfshin gjithashtu një prift ortodoks, gjithashtu një ish huligan futbolli, i quajtur At Lavrenti. Espanyola u formua fillimisht nën kujdesin e të ashtu quajturës Brigada Vostok nga Aleksandr Kodakovski. Por në shkurt të 2023-shit, ky detashment u riformatua në një kompani ushtarake private. Vetë spanjolli tha se ka në plan të ngrejë një regjiment të tifozve dhe miqve dhe të afërmve të tyre. Espanyola pozicionohet si një njësi zbulimi, ajo përbëhet nga scout, sniper, mjek luftarak, sinjalizues, sulmues avionësh, operator dhe grupe të luftës elektronike. Espanyola ndahet në tre departamente, veteran me përvoj luftarake, kryesisht nga kompania e zbulimit Skull and Bones, luftëtar pa përvoj, një rezervë që po trajnohet, dhe një krah që siguron Espanyolën dhe kryen mbledhjen e fondeve. Orlov pretendon se njësia e tij financohet nga njerëz të lëvizjes së tifozëve, si edhe disa klube futbolli, si Shinik dhe Kimki. Raportohet se selia kryesore e Espanyolës është në Moskë, ku edhe intervistohen kandidatët pas rekrutimit përmes Telegram. Pas përzgjedhjes së rekrutëve, ata trajnohen në terrenet stërvitore në Moskë dhe afër Shën Petersburgut. Ata që kanë përfunduar trajnimin bazë, dërgohen në terrenin kryesor të trajnimit në Ukrainën e pushtuar. Quhet kampi i pionierëve Zivodochka. Luftëtarët më pas caktohen në skuadra luftarake. Aktualisht si pas HUR, Espanyola është pjesë e organizatës private ushtarake Redut, në të cilën Ministria Ruse e Mbrojtjes po përpiqet të përqëndrojë të gjitha grupet mercenare, përfshi Wagners. Në dhjetor të vitit të kaluar, TASS raportoi se Espanyola kishte krijuar një njësi të specializuar për operimin e dronëve sulmues dhe zbulues rus privet, të cilët përdoren nga rusët në frontin Ukrainas. Espanyola po punson gjithashtu grasi luftëtare në detashmentet e saj të sulmit, raportoi e-Stories më 28 nëntor.
Gazeta raportonte se korespondenti i saj kishte telefonuar spanjolës, duke kërkuar të bashkohej me një detashment sulmi. Dhe një zyrtar i kishte shpjeguar procedurat për të fituar një kontratë dhe detajet e marrëveshjes. Redut është një sistem rekrutimi për njësit luftarake, që koordinohet dhe financohet nga ushtria ruse dhe agjensia e saj e inteligjencës GRU. Formacioni ushtarak rus Espanjola, i cili është pjesë e Redut, të kontrolluar nga Ministria e Mbrojtjes e Rusisë, punëson gra, jo vetëm si snajpere, mjek dhe sinjalizues, por edhe në skuadra sulmi. Atyre ju ofrohen gjithashtu kontrata në njësi që lidhen me mjetet ajrore pa pilot dhe luftën elektronike. Postimi i një prej antarëve të formacionit, të publikuar në kanalin Telegram të Espanjolës në mes të nëntorit, tërhoqi vëmendjen. Sipas tekstit, një luftëtar me shenjën e thirrjes groza merrte pjesë në grupin special të inteligjencës së Espanjolës dhe ishte gjithashtu një vëzhgues zjarri në operacionet luftarake në Ukrainë, veçanërisht në Bakhmut. Kontrata e parë për rekrutët është 6 mujore. 2 muajt e parë janë trajnim dhe koordinim. Për këtë kohë jepen 110 deri në 120 mijë rubla. Mëtej në zonën e luftimit kjo shumë dyfishohet. Një kontratë e dytë është 3 mujore, e diskutuar individualisht. Si pas kontratës, në rast lëndimi, një grua vullnetare do të merrte nga 1 deri në 3 milion rubla. Në rast vdekje, të afërmit do të merrnin 5 milion rubla. Këto pagesa nuk ndryshojnë nga ato që u ofrohen burrave. Sipas një përfaqësuesi të Espanjolës, kontrata është nënshkruar me Redut PMC, e cila përfshin dhe kontrollon formacionin. Urdhri i Ministrisë së Mbrojtjes për vlefshmërinë e kontratave deri në fund të luftës në Ukrainë nuk vlen për Espanjolën. Espanjola është përfundimisht një formacion i organizuar nga tifozët rusë të futbollit, përfshirë ata me pikpamje radikale të krahut të djathtë. Ai përfshin të paktën 150 persona. Fillimisht Espanjola u paraqi si një njësi vullnetare, por më pas u integrua në forcat e armatosura të të ashtu quajturës DPR, pas të cilës u vunën kontrollin e Redut PMC, e kontrolluar nga shtabi i përgjithshëm rus. Një tjetër formacion brenda PMC Redut, batalioni Bors, gjithashtu filloi të rekrutonte gra për luftën në Ukrainë. Si që tha gazetarve rekrutuesi i Borzës, batalioni pritet të krijojë dy skuadra grash, snajper dhe operator të mjeteve ajrore pa pilot. Themeluesja e projektit të drejtave të njeriut, Sitting Rus, Olga Romanova, ka theksuar vazhdimisht se Ministria e Ruse e Mbrojtjes, por rekruton gra të burgosura për t'i dërguar në luftën në Ukrainë. Raportet e para për këtë u shfaqën në pranverën e vitit 2023. Në mars, u publikua një hetim mbi fatin e disa grave, që vendosën të shërbenin me kontratë në zonën SVO, si që quajnë autoritetet ruse, zonën e luftës në Ukrainë. Si pas hetimit, oficerët i bindin grat nga kompanit mjekësore që të bashkjetojnë me ta, dhe për disa prej tyre, kjo ishte mundësia e vetme për të mbijetuar në frontin e luftës. Уважаемые товарищи, добрый день.
Снова в воду. Я бы просил вас сегодня собрать Министерство обороны, причем таким образом, чтобы вы представляли самые разные виды и роды вооруженных сил с разных участков. Ndërkohë presidenti rus Vladimir Putin shpalli një dekret i cili u mundëson shtetasve të huaj, të cilët luftojnë për Rusinë në Ukrainë, që të marrin në shtetësinë ruse për vete dhe familjet e tyre. Sipas dekretit, njerëzit të cilët kanë nënshkruar kontrata gjatë thirrjeve të Moskës për operacionin e veçantë ushtarak në Ukrainë, mund të aplikojnë për pasaportë ruse, për vete, për gratë, fëmijët dhe prindrit. Ata duhet të sjellin patjetër dokumente që dëshmojnë se ata janë regjistruar në ushtri për së paku një vit. В свою очередь, передадите самые лучшие пожелания всем вашим. Moska vazhdon fushatën reklamuese patriotike që nxjerri në pa pagat dhe përfitimet për ushtarët vullnetar, së bashku me pensionet e veteranëve dhe përfitimet e vdekjes për të vejat. Për nën shtetësi mund të aplikojnë ata, të cilët kanë nënshkruar kontrata me forcat e armatosura apo me formacionet e tjera ushtarake. Një përshkrim i cili mund të vlej për grupet, si që është grupi mercenar Wagner apo Espanjola. Moska nuk i bën të ditura të dhënat për numrin e të huajve që luftojnë për krah ushtrisë së saj në Ukrainë. Megjithatë, është raportuar për kuban, të cilët u regjistruan në ushtrinë e saj në këmbim të bonuseve të barazvlefshme me 100 fishin e pagës mesatare në kubë, dhe për 3 afrikan të rekrutuar nga Wagneri, prej të cilve 2 u vran duke luftuar. Një raport i deklasifikuar i inteligjencës amerikane tregoi se lufta në Ukrainë i ka kushtuar Rusisë 315.000 trupa të vdekur dhe të plagosur, apo mbi 90% të trupave me të cilat e nisi konfliktin. Rusia thirri nën armë 300.000 ushtar shtesë në shtator të 2022-shit, në mobilizimin e saj të parë që nga lufta e dytë botërore. Ka pasur raportime të vazhdueshme se ajo do ta përsërisë këtë lëvizje, ndoshta pas zgjedhjeve presidenciale të marsit, në të cilat Putin pritet të vazhdojë mandatin edhe për 6 vjet të tjera. Kremlini ka thënë vazhdimisht se nuk i nevojitet një mobilizim tjetër. Megjithatë, qindra mijëra burra nënshkruan kontrata vullnetarisht vitin e kaluar për t'u bërë ushtar profesionist. Detashmenti Espanjola është një prej tyre.